ka ja kalas, si u duket, sepse pavarësisht se si do tjetë komportimi, natyrisht ajo ndjenja apo qasja që kanë ndaj Kosovës, ndaj Serbisë, reflektohet edhe në misionin që do të ketë në Bashkimin Evropian, të paktën ne këtë e kemi parë edhe tek paraardhësit e tij, përfshi dhe zotin Borrell që vjen nga një vend që nuk e ka njohur Kosovë. Unë besoj që përvoja e saj si kryeministre në Estoni në kohën e luftës Ukrainës dhe njohja e saj e mjaftueshme për Rusinë dhe ndikimin e shtetit rus, sepse ajo ko pas kohë ka pas disa deklarata ku ka thënë që Federata Ruse po tenton të ndikoj edhe në brenda Ballkanit Perëndimor, dhe natyrisht unë besoj që kjo përvoj me Rusinë dhe ndikimet e Rusisë në atë pjesë të kontinentit evropian do të ndihmojnë që ta kuptoj më qartë rolin e Serbisë, që është sateliti proksi i vetëm në Ballkanin Perëndimor, dhe se gjithmonë Rusia përmes Serbisë tenton ta destabilizoj Ballkanin Perëndimor dhe Kosovën, dhe natyrisht tenton që të bardhë votra të tjera të konfliktëve në mënyrë që të tërhiqet vëmendja nga Ukraina. Në këtë sens unë besoj që kryeministja estoneze, përfaqësuesja e re e jashtme për politikë jashtme dhe të sigurisë së Bashkimit Evropian, do të jetë më e kujdesshme dhe natyrisht në raportet e Kosovë-Serbi duhet të jetë absolutisht e balancuar, dhe është mirë po ashtu që ajo vjen nga një shtet që e ka njohur Republikën e Kosovës dhe që vazhdon të ndihmoj shumë shteti estonez Kosovën edhe këto vitet e fundit. Dhe një pyetje të fundit sa i përket Greqisë dhe Spanjës. Ajo që më bëri përshtypje në postimin e fundit të Miroslav Lajça, kur foli për takimet dhe përgatitjen e këtij takimi të dështuar të Brukselit, tha se isha edhe në Greqi. Më pas të martën në parlamentin spanjoll, pavarësisht qëndrimeve rezultatit, u hap një debat që Spanja duhet të njohë Kosovën. Mendon se ka një lëvizje, ka një në këto vënde që se ka njohër, pra përmënda Greqinë dhe Spanjën, sepse janë dy vënde që se ka njohër Kosovën, dhe ndërkohë që duket se po flasin, tashmë nuk është më tabu të flasësh për të njohër Kosovën në këto dy vënde. Për Spanjën jam i befasuar me këto lëvizje, por si duket partit politika atje kanë kuptuar që rasti Kosovës nuk ka të bëjë me rastin e çështjeve të brendshme të Spanjës, dhe natyrisht unë për Greqinë kam pritur që më herë do ta njoh Kosovën, edhe për shkak të marrëdhënieve shumë të mira edhe ekonomike edhe politike, por ashtu edhe mos harrojmë edhe rolin e Dora Bakujani që ka luajtur kohëve të fundit për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Kjo ka po ashtu ndikim në marrëdhëniet Kosovë-Greqi, dhe Greqia do duhet që sa më shpejt ta njifte Kosovën, sepse më nuk ka çështje që mund të cenojnë ose të ndikojnë në marrëdhëniet bilaterale Kosovë-Greqi, ose natyrisht Greqi, Serbi ato kanë ndikim për shkak të Serbisë që kundështon ekzistencën e Kosovës, por unë kam pritur lëvizje po ashtu edhe nga shtetet e tjera mos njose, por ende jemi në një fazë kur unë do doja që Këshilli i ri i Bashkimit Evropian, përbërja e ri e Komisionit Evropian, nëse dëshiron të ketë paqe të qëndrueshme në Ballkanin Perëndimor, duhet përfundimisht zgjidhur problemin mes Kosovës dhe Serbisë, dhe pa njohjen de facto, de jure, të gjithë anshme të Serbisë ndaj Kosovës, nuk do të ketë paqe të qëndrueshme dhe stabilitet në rajon. Kjo është më së vërtetuar me vitet të tëra. Faleminderit shumë që ishe sot me ne, ditë të mbarë. Faleminderit juve, ishte kënaqësi.